Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në panelin ton ku do të diskutohet mbi median dhe pokën e re të informacionit. Do doja që t'ju prezantoja me panelistët tan: Fatmir Popja, gazetari i pavarur në Focus Group; Edi Oga, personazh i njohur publik, autor dhe skenarist. Mirë se vini të nderuar panelistë. Do donim në fakt që këtë panel ta zhvillonim në formën e një diskutimi, kështu që do drejtoj një pyetje për të dy panelistët. Si mendoni që ka ndryshuar media dhe mënyra si transmetohet informacioni vitet e fundit? Cilat janë pritshmëritë tuaja për median e së ardhmes? Më njoftojnë që ka ndodhur një problem teknik, ndërkohë presim zotin Popja dhe zotin Oga. Alo, përshëndetje, më dëgjoni? Përshëndetje. Po, unë jam Edi Oga. Përshëndetje zoti Oga. Të Po, presim me zotin Popja nuk e që shoh të akoma. Nuk e shoh akoma veten time, edhe nuk e di a më shohin tjerët apo jo, kështu që nëse është e mundur. Një moment, ju lutem. Po. ...93, Radio Rush dhe portali Balkan Web, ju komplimentoj për këtë organizim perfekt dhe ju uroj suksese në këtë rrugtim kaq të këndshëm. Si gazetar dëshiroj të sjell në vëmendje të audiencës faktin që organizatorët e kësaj konference në çdo edicion kanë dëshmuar vullnetin e mirë dhe frymë bashkëpunimi me mediat, duke i bërë pjesë e të gjitha aktiviteteve dhe punës të kompanisë Elite Travel Group, një prej më të njohurave në Shqipëri, sidomos në fushën e turizmit dhe jo vetëm. Por kësaj radhe do të ndalem kryesisht tek tema e medias dhe teknologjia e kohës sotme, ose media dhe epoka e re e informacionit. Kriterit bazë të klasifikimit medjave përcaktojnë kryesisht nga forma si si afrohen ato te konsumatori mediatik, për të shfrytzuar dhe klasifikohen kryesisht në katër grupe kryesore, të cilat dua t'i sjell në vëmendje për audiencën. Media televizive, ku televizioni zë rolin kryesor dhe qëndron mbi të tjerat, bazuar kjo nga numri shumë i lartë i teleshikuesve. E veçantë e televizionit është se atë ndjekin gjitha grup moshat dhe renditja sipas numrit shikuesve varet kryesisht nga cilësia dhe shumëllojshmëria e emisioneve të transmetimit, të cilat vijnë në dispozicion për ta. Media radiofonike, radio, e cila është një media viteve 60, por që në ditët e sotme quhet edhe media e subkoshiencës, sepse njerëzit e dëgjojnë atë dhe gjatë kohës së punës. Kështu që marrja e informacionit bëhet edhe pa e pasur mendjen fare dhe pa qenë i përqendruar tek aparati i radios. Mediat e shkruara. Në mediat e shkruara natyrisht që bëjnë pjesë librat, revistat, gazetat, ndërshkrimet e të tjera, dhe media internetit, e cila në ditët e sotme është një nga mediat më të rëndësishme, përfshin radio televizionet, si që në radio televizioni publik të KNER, radio televizioni Kosovës, Gazeta Shqiptare, Gazeta Panorama, Gazeta Dita, e plot gazetat të tjera, si që në dhe gazetat sportive, Panorama Sport, dhe në hapsirën bashkëshqiptare, koeditore, Bota Sot, si dhe web media që përcjellen në mbar botën me një shpejtësi të rrufeshme, prandaj në ditët e sotme përdorimi i tyre ka marrë një zhvillim të jashtëzakonshëm. Përdoruesit e tyre janë të gjithë ata të cilët kanë në dispozicion një kompjuter dhe një lidhje interneti. Përdoruesit e internetit në ditët e sotme kanë mundësi që të lidhen me të gjitha llojet e mediave, dhe interneti konsiderohet si një gjigant mediatik, sepse mendohet se në vitet e ardhshme njerëzit jo vetëm që do të prekin këtë mundësi
Por tashmë ajo duket që do të jetë një e ardhme e shkëlqyer, por natyrisht e lidhur edhe me radio dhe televizionin dhe shfrytëzohet kryesisht prej tij. Zhvillimi I teknologjisë së informacionit padyshim që ka pasur ndikimin e saj edhe mbi kompani të ndryshme në lidhje me mënyrën e komunikimit. Dhe nëse të aplikacioneve të ndryshme të krijuara komunikimi bëhet shumë më I lehtë dhe më I shpejtë, gjë të cilën kompani të ndryshme përdorin për të shërbyer sa më mirë klientëve të tyre. Duke përdorur platforma teknologjike me të cilat punonjësit punojnë me mjaft komoditet, kjo do të ndikojë natyrisht edhe në rritjen e bashkëpunimit ndërmjetëror në të gjitha format. Nëpërmjet aplikacioneve të ndryshme të komunikimit në kohë reale arrihet nga e njëjta kompani, e cila edhe pse mund të ndodhet në shtete ndryshme të botës, të ofrohet e njëjta mënyrë cilësore shërbimi. Një gjë e tillë padyshim që ndikon në rritjen e besimit të klientëve të saj, kudo që ata ndodhen. Zhvillimi I teknologjisë mundëson një bashkëpunim më të mirë ndërmjet liderëve dhe punonjësve të tjerë, edhe pa qenë domosdoshmërisht nevoja për të shkuar në ambientet e kompanisë. Kjo ndikon në një rritje të pavarësisë, jo vetëm për liderët, por mbi të gjitha për punonjësit. Nëse jam informuar edhe organizatorët e konferencës tretë vjetore të rinjës Ulnes për të ardhmen, thuajse kanë realizuar këtë dhe mirë zhvillime të tjera interesante te kompania e tyre Elite Travel Group. Teknologjia moderne ka ndryshuar në mënyrën e të komunikimit dhe në mënyrë virtuale, të gjitha bizneset mund bashkëpunojnë me njëri tjetrin anë mban botës. Çdo njeri është lehtësisht më I aksesueshëm edhe kur ai nuk ndodhet në zyrë, gjë kjo që jo vetëm e lehtëson mënyrën e bashkëpunimit, por nuk I lë pezu projekte për një kohë të pacaktuar. Teknologjia u lejon kompanive të ndryshme që të bashkëpunojnë me njëra tjetrën dhe me klientët e tyre pavarësisht vendodhjes, duke dhënë fund barrierave gjeografike. Deri disa vjet më parë informacioni ishte vetëm një koncept. Më vonë ai filloi të bëhet një mundësi e mundshme. Sot informacioni është kudo, veçanërisht në vendet e zhvilluara. Në vendet më të zhvilluara ne e marrim këtë koncept si të mirëqen, pasi gjithë brezat e ri që lindin në kontekste të sunduara nga inovacioni teknologjik. Prandaj për ta është e vështirë të imagjinohet një botë ku këto mjete nuk ekzistojnë. Rezultati I kësaj rritje është një botë mbushur me teknologji që dëmton aftësinë shoqërore, por pjesa më e madhe e asaj që tani është në ekrane, ka qenë në mendjet e njerëzve. Një shoqëri e informacionit ka përfitime të caktuara kulturore, sociale, ekonomike dhe të komunikimit. Ekzistenca e rrjeteve të njohura dhe qasja në to do të thotë se kemi shumë burime të informacionit në dispozicion për çdo gjë dhe temë që na intereson. Për më tepër, rëndësia ndarjes së përhapjes së çdo lloji përmbajtje si globalizmi, po prodhojnë një revolucion shoqëror. Ne duhet që të jemi teknologjikisht të përgjeshëm në mënyrë që të kemi një tarifë më të mirë. Zhvillimi I vrullshëm I teknologjisë, avancimi I saj ka bërë që njeriu ti afrohet dhe të jetë më pranë saj. Disa prej pajisjeve më të familiarizuara me njeriu sot padyshim që janë telefonat celular, kompjuteri dhe gjithçka tjetër që lidhet me teknologjinë. Miliona njerëz sot e kalojnë pjesën më të madhe të kohës duke komunikuar në kompjuter, dhe sa fjalis libri shoku më I ngushtë I njeriu që I takon gjeneratës tonë, po I zbehet kuptimi. Për shumë njerëz, mungesa e kompjuterit në përditshmërinë e tyre do ta bënte jetën më të vështirë. Një njeri I zakonshëm, kafenë e mëngjesit ka mundësi sot ta pi duke shfletuar online gazetat, duke komunikuar me njerëz nga pjesë ndryshme të botës, të shoh pjesë qyteteve ndryshme jo vetëm këtu në Shqipëri, por në mban globit, ose edhe të porosisë diçka që I pëlqen për ta bler. Po si do të jetë ardhmja e shoqërisë tonë nëse vazhdohet me këto ritme? A do të arrijë teknologjia ta zvendësojë njeriu? Nuk duket dhe shumë I çuditshëm ky fakt, duke marrë parasysh se çdo ditë dhe më shumë përlargohemi nga njëri tjetri, mjetet sociale janë bërë tepër të rëndësishme dhe secili prej nesh madje ka filluar të krijojë edhe në kokën e tij robot me pamje njerëzore, çka duket që është dhe një realitet I prekshëm në ditët e sotme. Ai mjet që u krijua për të ndihmuar njeriu, sot e ka kthyer njeriu në një mjet të tij. Trendi I zhvillimit teknologjik në rang global ka prekur padyshim dhe industrinë e medias. Ky zhvillim ka ndikuar edhe në funksionimin dhe zhvillimin e medias shqiptare, si në aspektin teknik dhe atë infrastrukturor, po ashtu edhe në cilësinë dhe në kushtet e burime njerëzore të angazhuara në këtë fushë. Në ditët tona, publikimet e shumëllojshme po ekspozohen përballë flukseve të pakufishme të informacionit, herë të kontrolluara e herë jo, nga burime të njohura apo anonime, duke ngritur kështu pyetjen dhe shqetësimin, a na nevojiten më gazetarët? Rëndësia e gazetarit në epokën e komunikimit digital, sfidat me të cilat ai përballet, duke vënë theksin sin kushtet e punës në të cilat gazetarët punojnë dhe në marrëdhëniet që ata ndërtojnë me aktorët brendshëm dhe të jashtëm të redaksisë,
por edhe vetë cilësinë e gazetave dhe atyre që aspirojnë për punuar në këtë profesion, mbetet për të parë në të ardhmen, por në gjykimin tim si profesionist mendoj se në kohën kur informacioni është i bollshëm, më i bollshëm se kur më parë dhe në mungesë të një produkti cilësor informativ, ky profesion po humbet vlerë gjithnjë më shumë. Mediat shqiptare nuk janë të gatshme të përballojnë sfidat e konvergimit. Mbetet detyrë emergjente për shkollat e gazetarisë të komunikimit, të cilat duhet të përditësojnë dhe rishikojnë kurrikulat e tyre, si dhe të ndërgjegjësojnë gazetarët e rinj dhe studentët e gazetarisë për rëndësinë e profesionit tyre. Gazetaria ditëve të sotme po shoqërohet gjithnjë më shumë nga një val ndryshimesh që shpesh na shfaqen pozitive e shpesh herë negative. Zhvillimet e paqartësisë kanë ndikuar ndjeshëm në të gjithë aktorët e përfshirë në këtë sektor, duke nisur nga ata të prëndshëm si pronarë drejtues të mediave gazetare të kushdo tjetër që është pjesë e zinxhirit informacionit dhe përmbajtjes mediatike, e deri tek ata aktorë që kërkojnë të kenë ndikimin e tyre mbi gazetarët e median në përgjithësi dhe që kryesisht i përkasin politikës dhe biznesit, por jo vetëm. Kjo situatë aktuale e gazetarisë përbën një shqetësim, jo vetëm për ne gazetarët, por edhe për publikun, për modelet e biznesit të fushë dhe për rolet dhe praktikat e gazetarisë si profesion. Që në fillim duhet thënë se modeli ekonomik tradicional i dikurshëm tashmë ka dështuar, por media tradicionale ku punon pjesa më e madhe e gazetarëve, si në Shqipëri, por edhe kudo në botë, problemi kryesor vjen më shumë nga të ardhurat se sa nga audienca. Kjo e fundit migron me shpejtësi drejt internetit, ku ajo rritet, por reklamuesit nuk e ndjekin. Por fat keq gazetat rënohen dita ditës dhe në çastin kur audienca e tyre globale rritet. Jo vetëm gazetat, por gjitha llojet e mediave konvencionale po përjetojnë krizën e largimit të audiencave, rrjedhimisht edhe humbjen e reklamuesve, të cilët po gjejnë mënyra drejt për drejta për të mbërritur tek konsumatorët. Në këto kushte, kur burimi kryesor i medias dikurshme, reklama po çmediatizohet, gjithnjë më shumë, rrjedhimisht financimi redaksive me qindra vet duket gjithnjë më i vështirë. Nga ana tjetër, duke parë cilësinë e produktit që mediat i ofrojnë konsumatorit, pra të konkurojnë mes tyre përmes një malli jo cilësor. E gjitha kjo ndodh pasi përpjekjet, për të ulur kostot kanë efekte të rëndësishme mbi lajmin. Kjo shoqërohet kryesisht me uljen e mbulimit të fushave të caktuara të lajmit si kultura, lokale, bota, lajmi investigativ e tjera, uljen e numrit gazetarëve profesionistë me karrierë dhe zëvendësimin e tyre me gazetarë më të ri parasysh ndryshimeve në paga, mbushjen e edicioneve informative me sa më shumë lajme të ardhura përmes njoftimeve për shtyp, siç ndodh edhe me pushtetin lokal, po ashtu edhe me pushtetin qendror. Modeli komercial i kompanive mediatike dhe funksionimi i tyre brenda koncepteve të një tregu privat të liberalizuar, atje ku veprojnë vetëm ligjet e tregut mbështetur në logjikën e fitimit maksimal, është pikërisht problemi që përbën bazën e vështërsive ekonomike dhe financiare të mediave të sotme në Shqipëri dhe kudo në botë, dhe me gjitha të ndikime negative të tyre mbi gazetarinë cilësore. Roli i pushtetit katërt natyrisht dihet që është ndihmoi qeverisjen e mirë, por gazetaria cilësore, e cila është edhe mjeti që përdoret për të realizuar këtë mision, prej vitesh nuk po e kryen si duhet të detyrë. Zakonisht kjo realizohet përmes monitorimit të pushteteve të tjera për atyre politiko-shoqërore, ekonomike dhe sociale. Nga ana tjetër, vetë organizimi redaksive të informacionit ka ndryshuar pothuajse tërësisht, teksa numri gazetarëve në redaksitë e mjeteve tradicionale ka pësuar rënje gjithnjë më shumë. Madje është një rënje shumë e madhe dhe numri i gazetarëve në redaksitë e mediave të tjera të reja po rritet me të njëjtat ritme. Pra nga njëra anë bie numri i gazetarëve në mediat tradicionale dhe rritet gjithnjë më shumë në portale. Raportet të AKEP të tregojnë se janë mbi 750 faqe online në Shqipëri që janë të licencuara brenda territorit të Republikës së tonë dhe situata aktuale ka nxjerrë në pa shumë probleme tjera brenda industrisë së medias. Redaksitë tradicionale tashmë janë kthyer në burim informacioni për redaksitë e mediave tjera dhe gazetarë, e të cilave përgjithsisht ndjekin transmetimet e drejtë për drejtë televizive, çka e vërejnë në përditshmërinë tonë si me parlamentin, po kështu edhe me turnet e kryeministrit, po kështu edhe të liderëve të partive tjera kryesore në vend. Dhe ka një garë për të raportuar në kohë reale, duke thyer çdo parim të mbështetur në etikën profesionale që kanë nxitë edhe mungesën e diskutimeve redaksionale para publikimit të lajmit dhe në shumë raste të tjera ka edhe dezinformim. Por ajo që doja të thoja edhe një herë tjetër është se mënyra se si mediat po funksionojnë sot duhet
na bëj që të jemi gjithnjë më të vëmendshëm dhe të jemi sa më bashkëkohor. Aktualisht në ditët e sotme është një industri e tërë mediash që kanë lindur si modeli ri ekonomik, çka garantojnë cilësi edhe mbarvajtje dhe duhet të referohemi modeleve të dikurshme të industrisë së mediave konvencionale për të parë edhe arritjet e ditëve të sotme. Kompanitë të tilla si Google, Facebook, Apple, Yahoo dominojnë në tregun dhe zotrojnë miliarda dollarë si përmarje në tregun global dhe kanë tërhequr shumicën e reklamave si dhe të ardhurat të tjera prej të cilave mund të kishin përfituar edhe media tradicionale. Media konvencionale ka qenë në ngandalë në përshtatjen e këtyre teknologjive të kohës dhe praktikave në bizneset e tyre. Marrëdhëniet midis mediave si industri, prodhuese dhe qytetarëve dhe konsumatorëve kanë ndryshuar tashmë rrënjësisht, ndërsa dikur dukej e paimagjinueshme. Në kushtet e komunikimit interaktiv në internet, ky raport na shfaqet me një cilësi krejt ndryshe. Gjithnjë më shumë individë zotrojnë kompjuterët e tyre, lidhjen me internet, telefonat lëvizin dhe me miliarda për këtyre e prodhojnë vetë atë, e ritransmetojnë vetë informacionin e marrë nga media apo të konceptuar në mënyrë krejt pavarë. Pra jemi në kushtet kur vetë konsumatori është edhe prodhuesi për mbajtjes informacionit, gjë kjo që në një farë mënyre vënë në pikëpyetje rëndësinë dhe domosdoshmërinë e profesionit gazetarit duke shtyrë edhe studiosit e ndryshëm të ngrenë pyetjen. A na duhen më gazetarët. Një pjesë gjithnjë më e madhe informacioni tashmë është falas, në kuptimin që përdorimi i tij për përdorusi i tij nuk paguan asgjë për ta marrë atë specifikisht. Pra jemi në kushtet që një industri prodhon madhara falas, e cila me rënë e komunikimit në duart e konsumatorit, krahas shumë pasojave pozitive dhe negative, çon në lindje raporte shtreja pronësie midis dhënësit maksit dhe përdorusit të informacionit. I gjithë ky informacion i ngjan një obeziteti të medias, i cili në fakt është shumë i madh se sa i që konsumohet dhe që vërtetësia e cilit mbetet gjithnjë e shoqëruar me një dyshim. I shtyn mediat konvencionale që të rendin pas kërkimit publikimeve të shumta, të cilët duket se mund të tërhiqen vetëm përmes raportimeve mbi skandalet, kronikën e zezë, rubrikat roze të tjera. Për të jeni të gjithë dëshmitarë që në kohën e sotme në të gjitha mediat, si në vendin tonë po dhe në botë, dominojnë raportimet mbi skandalet, kronikën e zezë, rubrika roze, aq më tepër që një nga televizionet më të mëdha në vendin tonë aktualisht ka dy emisione të natyrave të tilla, të cilat ndiqen nga qindra mijëra, pse mos themi edhe miliona shikues ku edhe tarifa e reklamave ka rritur kulmin. Pra, në një spot ka rritur deri në 9000 euro transmetimi. Pra, kaq duhet paguaj një biznes për të transmetuar në një prej këtyre emisioneve një spot reklame. Ndërkaq që analizuar në aspektin e burimeve financiare të industrisë medias, flukset e reklamave të dikurshme i përkasin vetëm të shkurës. Bizneset kanë zhvilluar një strategji të re komunikimi me konsumatorët, dhe mund të arrinë më shumë të audienca se sa që mund të arrinë në përmjet ekraneve televizive, në përmjet programeve dinjitoze, si që imi mësuar tradicionalisht, e aqë më shumë përmes faqeve të gazetave apo emisioneve radiofonike. Kjo ka të bëjmë atë që studiuesit e quen çmediatizimi i reklamës. Reklama e çmediatizuar ka sjellë rënje të buxheteve të medjave tradicionale dhe i ka transformuar kritikisht peizazhin mediatik në të gjithë planetin. Nisur nga gjithçka sa përmenda më sipër, nga format e reja të konvergjencës mediatike dhe të mënyrës se si organizohen redaksitë e informacionit mediat konvencionale dhe ato online, apo edhe në gjithë mekanizmin shoqëror, zinxhirin e informacionit, nga mbledhja, përgatitja deri te shpërndarja e tij te audienca, roli i gazetarit mbetet një temë që duhet studiuar me shumë kujdes dhe që e ardhmja duket shumë kritike. Në këtë këndvështrim janë të shumta sfidat kryesore që studiuesit sjellin në vëmendjen e profesionistëve të gazetarisë, një sfidë që ka të bëjë me rinovimin e kulturës profesionale të gazetarit. Gazetari shqiptar ende nuk është i përgatitur nga përvoja e tij dhe nga formimi dhe nga tradita e vet që të përfitojë maksimumin nga teknologjitë e reja të informacionit dhe të ndërtojë një komunikim interaktiv me audiencat e tij, pavarësisht se është bërë një punë shumë e madhe gjatë këtyre viteve të fundit. Nisur nga aftësitë e fitura gjatë shkollimit dhe eksperiencës profesionale, edhe sot e kësaj dite, studimet e gazetarisë vlerësohen si shumë të rëndësishme për këtë dorë dëshiron të ketë një karrierë
në industrinë e medias, por pse jo edhe në fusha të tjera. Por pavarësisht përparësive që të ofron një profesion i tillë, shkolla e gazetarisë shqiptare fatkeqësisht vazhdon të prodhojë gazetarë me nivel të dobët dhe vetëm për media në përgjithësi, kryesisht për media tradicionale, pra për media të dikurshme, duke mos pasur dhe mos e përshtatur formimin e tyre me trendin e kohës, gjithnjë më shumë në rritje të teknologjisë dhe të formave tjera të komunikimit dhe raportimit përmes internetit. Shumë më tepër është duke u bërë këtu në Elbasan nga kompania Elite Travel Group që po zhvillon edhe konferencën e 3 vjetore të rinisës Full Bill Nest për të ardhmen, sisa universitetet që kanë degën e gazetarisë. Studentëve në këto universitete mësohet gjithnjë më pak se ata mund të kenë biznesin e tyre në këtë fushë, si dhe po aq pak po ndihmohen studentët për të hedhur një hap të tillë për të ecur me hapin e teknologjisë. Studiosë shumë kanë ngritur shqetësimin e mënyrës se si po edukojnë gazetarët e ri në shkollat e gazetarisë, gjë që duket më së evidente në gjithë spektrin e universiteteve në Shqipëri. Gazetarët e të ardhmes mund të mos punojnë drejt për drejt me programet e rrjeteve kompjuterike, por ata së paku duhet marrin disa njohuri rreth programeve më të thjeshta për te paketës Windows që është e viteve të shkura, në mënyrë që të kuptojnë se si duhet komunikojnë me specialistët e informatikës. Studentët dhe gazetarët duhet të dinë shumë mirë se si të ndërtojnë një blog, si të përdorin JavaScript e të tjera. Gjithashtu studentëve të gazetarisë është shumë e nevojshme të mësojnë teknikat e iniciativave individuale tash të quajtura si startupe. Gazetarët e ri sot, por që nesër do të jenë profesionistët e të ardhmes, duhet që me çdo kusht të kuptojnë bazat e statistikës të rëndësishme këto, jo vetëm për të zhvilluar sondazhe kërkimore, por edhe për të kuptuar si sa qartë i lexojnë ata të dhënat. Fatkeqësisht, gazetarët dhe studentët e gazetarisë ende janë shumë të dobët edhe në disa aspekte tjera, si në formimin e përgjithshëm në matematikë, por edhe në fusha të tjera, dhe kjo duket edhe nga mënyra se si ata i përgatisin lajmet. Për shembull, mediat që raportojnë aktualisht gjithnjë më pak gjëra që kanë të bëjnë me statistikat dhe ekonominë, në përgjithësi duke krijuar hapësirë gjithnjë më shumë lajmeve të kronikës, terrorit e tjera. Në fakt, ky është një keq orientim i audiencave. Një nga problemet e tjera të mëdha të shkollave të gazetarisë është se ato nuk ju mësojnë studentëve tyre modelin e biznesit të mediave, në cilat ta studentët do të punojnë. Shkollat e gazetarisë ka ardhur koha që duhet i pajisin studentët e tyre me kurse të posaçme rreth koncepteve të biznesit, sidomos me ato që kanë të bëjnë me funksionimin e medias dhe lidhjen e ngushtë të saj me zhvillimin teknologjik. Shkollat e gazetarisë nuk mund të izolohen në ditët e sotme brenda ishujve universitarë të shkëputura nga komuniteti, sidomos në një kohë kur media konvencionale po zbehet dhe po dështon nga ditë në ditë. Edhe pse nuk mungojnë projektet e orientuara drejt nevojave të agjensive publike apo komuniteteve të ndryshme, të cilat angazhojnë kryesisht stafat akademike, studentët e gazetarisë përgjithsisht mbeten jashtë këtyre praktikave. Mjafton një lëndrim si përfaqësor në faqet e internetit e departamenteve të gazetarisë dhe të komunikimit në Shqipëri për të kuptuar shqetësimin në lidhje me këtë çështje. Kurrikulat e publikuara në to janë shumë të vjetra për një fushë kaq dinamike si çështja e medias dhe komunikimit. Këto kurrikula duhet përditësohen në mënyrë të vazhdueshme, mbas edhe çdo vit, duke i pasuruar ato me zhvillimet më të fundit. Edhe pse nuk mund të konsiderohet justifikim, por që mund të hapë një tjetër temë diskutimi dhe ulëmtimi për krah vullnetit të stafeve akademike të tyre shkollave, pengesë në këtë drejtim mbetet edhe legjislacioni shqiptar mbi arsimin e lartë, sipas cilit çdo përditësim kurrikule me mbi 20-25% të saj kushtozohet me një proces të gjatë administrativ për riorganizimin e këtyre programeve. Në realitetin shqiptar, ky proces, përveç energjive të harxhura nga burimet njerëzore të përfshirën të, shoqërohet me një kosto financiare e cila përgjithsisht është e pamundur të përballohet nga universitetet shtetërore. Tjetër problem i rëndësishëm që duket se i paraprin ditëve të vështira për gazetarinë shqiptare për të përshtatur teknologjinë ka të bëjë edhe me profilin e studentëve të gazetarisë të komunikimit, të cilët në auditorët e universitetit karakterizohen nga një mungesë e theksuar e vizionit dhe dëshirës për ta ushtruar këtë profesion. Në Universitetin e Tiranës, Kolegjin Universitar Bedër, Universitetin Europian Tiranës, Universitetin Aleksandër Xhuvani në Elbasan, në Universitetin Luigi Gurakuqi në Shkodër, rezulton se një pjesë e rëndësishme e studentëve gazetarisë preferojnë të profilizohen në fushat e marrëdhënieve me publikun dhe jo në media.
studentët e gazetarisë duket se janë të shkëputur pothuajse tërësisht nga mediat konvencionale, pasi burimi kryesor i informimit për ta mbeten mediat e tjera. Media shqiptare e mbështetur në një model ekonomik që nuk premton shumë të ardhmen, ndodhet në vështërsi dhe shkolla shqiptare e gazetarisë duket se e ka shumë të vështirë për të garantuar përshtatjen me teknologjinë dhe mbështetjen me të. E pasire, ne gazetarët pyesim veten. Çfarë do ndodhë me gazetarët në epokën e internetit? Kush po ndryshon, çfarë po ndryshon, pse po ndryshon, si po ndryshon dhe ku po ndryshon? Janë pyetje të cilat ju japim përgjigje sa herë kemi nevojë të risistemojmë planet e karrierës tonë dhe planet e biznesit mediatik. Pyetja së parë kush po ndryshon, mund këtu përgjigjemi se të gjithë po ndryshojmë, edhe pse po ndryshojmë pa kuptuar fort mirë atë. Një fëmijë që lindë sot pas 20 vjetësh do ta ketë më të vështirë ta blejë një gazetë fizike sesa të lexojë një gazetë online. Jemi pjesë e proceseve globale dhe i zhvillimit shpejt teknologjik, i cili ka revolucionarizuar komunikimin me mbar botën. Si do problemi pjesë që ju ndërpres ofertës mediatike, ashtu edhe atë të konsumimit me përdorusit. Sot njerëzit lexojnë më shumë se kur. Asnjëherë nuk do të ndodhë shtukja e gazetarisë dhe as e gazetarëve. Gazetaria shkruar sigurisht do t'i përshtatet të rrethanave, edhe pse ato kanë ndryshuar. Nuk ka më vetëm gazetari për shtyp shkruar, për shtyp shkruaja, apo gazetari radio-televizive. Portalet online, gazetat online, faqet webit, të medeve tradicionale, po sjellin një trafik të papar me informacion në domenet .com, .gal, .net, .org, të tjera. Të gjithë ne në botën e gazetarisë dhe të medeve sociale, po e kuptojmë se jemi brenda një cikloni ndryshimesh të papërballueshme. Gazetarët e rinë në shkollë të gazetarisë po mësojnë të punojnë me mënyrat e reja duke ju përshtatur teknologjisë. Gazetaria tradicionale vërtet është në krizë, sepse nuk arrin të mirë financohet, por gjithsesi do të mbetet. Mediat online nga anë e tyre, sa më parë të shlirohen nga mekanizmi klasik i hyrjes të ardhurave, aq më shpejt do të forcohen në mbështetjen financiare. Ofrimi i shërbimeve online nga ana e një portali apo gazete online, natyrisht do të sjellë fitime ekstra. Trendi i zhvillimit të rrjeteve gazetarisë të mjeteve online e offline do të shlirojnë në një të ardhme nga presioni intereseve politike afariste dhe në të mënyrë vetë rregullimit do të jetë më i thjeshtë, më i shpejtë. Zhvillimi i medias në ditët e sotme duhet të ecë më patjetër me ritmin e teknologjisë. Faleminderit gjithëve që më ndoqët, edhe njëri falënderim special për organizatorët e konferencës së 3 vjetore të rinisë Full Wellness për të ardhmen. Faleminderit gjithë trive të mrekullueshëm që o referuan deri tani gjatë këtyre dy ditëve të kësaj konference me shumë vlera që motivon gjithkënd. Dhe e fundit, një urim për gjithë ju të rije të reja shqiptarë, kudo që ndodheni në këtë 8 dhjetor të vitit 2021, që përkon edhe me ditën kombëtare të rinisë. Ndiqni rrugën tuaj me pasion, optimizëm dhe me besim që dhe do të keni sukses. Në këtë periudhë pandemie, suksesi është edhe të jesh i shëndetshëm mendërisht e fizikisht. Shijoni gëzimet e moshës, të keni marrëdhënie të shkëlqyera me prindër, vëllezër e motra dhe me të gjithë ata që ju rrethojnë. Edhe një herë faleminderit. Ju falenderojmë zoti Popja për mendimin dhe informacionin që ndat me ne. Do doja tani t'ia kaloja fjalën zotit Oga. Zoti Oga, përshëndetje. Cilat janë përshëndetjet tuaja për median e së ardhmes? Dhe a mendoni se të rinjtë e sotëm e perceptojnë media ndryshe nga gjeneratat e më parshme? Shikoj, para, unë du të falenderoj për ftesën dhe edhe zotit Popja, i cili e, si do thënë, e shteroj të gjithë atë pyetjen që ju bët, ndoshtë edhe pyetjet e tjera, pra edhe pyetjet që ju bët, u zduat përsëris ato që tha zotit Fatmir. Vjen mirë që marë pjesë në një konferencë të tillë, ku shtrohen problemet e medias, mbi gjitha më pëlqeu, më thënë, për të parë se si konceptohen të gjëra në Elbasan, për shembull, dhe si në Tiranë do të shihim pak më ndryshe, më thënë, të pjesa e përmbledhjes së informacionit. Unë kam vetëm 30 sekonda kohë dhe nuk di nëse do mund të merë një kohën tuaj për 5 ose 10 minuta, nuk është problem. Ju kërkoj ndjes, por kisha, në më thëmë, pas 3 minuta shë egzaksisht nuk putëm në një registrim, e kisha programuar kohën 30 minuta për të qënë, dhe në fakt në një format tjetër, do shta bazë gjusedin, pyet e përgjigje, unë nëse do fillur të flasë, 80-90% atyre që do të them,
janë të ngjashme me ato që lexoi zoti Popi, kështu që më vjen keq, nëse mundesh, pyetjen tënde ma copton, pra, domethënë pyetja e parë dhe pyetja e dytë, në mënyrë që unë të jap një përgjigje të shkurtër brenda kohës që kam për secilën nga pyetjet. E para ishte cilat janë pritshmëritë tuaja për median e së ardhmes, në kohë që pyetja e dytë është a e percepton? Jo, pyetjen e parë, të lutem, të parën veç, dytën veç, edhe një herë vetëm të parën. Cilat janë pritshmëritë tuaja për median e së ardhmes? Okej, atëherë, media e së ardhmes do të jetë një media e cila me sa duke do t'i nështrohet filozofisë e Hegelit për dialektikën e gjërave. Do të thënë, fillimisht kishim një media lokale, të avasht, që gjendhen në disa vende. Tani është një media e kudondodhur, është e njëkohshme, është instantane, kushdo, çdo njeri është media. Me sa duket, do ta kuptoj njerëzimi që kjo formë e medias nuk vlen, është gabuar, dhe në një të ardhme do kemi diçka në mes, midis medias tradicionale dhe medias aktuale. A mendoni se të rinjtë sot që me perceptojnë mediat ndryshe nga gjeneratat e mëparshme? Pa tjetër. Unë për fat bëj pjesë edhe në gjeneratën e mëparshme, dhe në gjeneratën tani, dhe nëse do kemi jetë edhe në gjeneratën që vjen, do të thotë do ta shoh se si sillen ata në raport me median. Sot ne pra brezi, le themi brezi para internetit, ne e shihnim median si diçka që ne ishim fundor, ishim thjesht konsumator të medias. Pra, media është një mjet për prodhimin dhe transmetimin e informacionit. Në përgjithësi, pra, shumica e popullsisë ishte konsumatore e informacionit. Ky është dallimi më i madh, ndërsa sot çdo njeri është media, është një medium. Edhe ti që po flet, edhe unë, edhe tjetri. Nëse ne kemi një adresë, kemi një llogari në Facebook apo në Instagram, ne prodhojmë content video, audio, ne shkruajmë mesazhe, ne ndërveprojmë njëri tjetrin, pra çdo njeri sot është një medium. Dhe lufta është cili është më i fuqishëm, cili ka më shumë djegsa, cili të dëgjohet më shumë fjala, në mënyrë që kjo gjë të monetizohet direkt, ose duke ngritur profilin social të personit, i cili pastaj pjesën monetare e shef në i drejtim tjetër. Ju falenderojm zot Yoga, falenderojm edhe njëherë panelistën tan, zotin Popja dhe zotin Yoga për kohën dhe njohuritë që ndan. Unë ju falenderoj shumë. Në fakt nuk është forma më e mirë e komunikimit kjo pjesa online, sepse ka probleme dëgjimi, respektimi kohësh. Megjithatë, është një përpjekje për të thënë që asgjë nuk e ndal komunikimin ton, as pandemia. Shpresoj që vitin tjetër të shihemi në një sallë. Ju uroj punë të mbarë, gjithë të mirat. Faleminderit.